Pari Imeri po sillet kësaj, dhe si ka pa daj po sillet kësaj. Sillet veç rrallë. Edhe me armë bile. A be non, a ko me të duha mena be non sanak? A bre djalja me kësos, ty be nuk ta mshef nona e vllatë son se pi ata. A nuk po s'ka donë, no? Që do unë? Pak unë këta do, nuk e që unë. Pak, ha? Eh, mori pushkë, pej që t'ka vjerrë mbas tij, burri kurrë s'e ka pre kush me dorë. Për hatër t'Ymerit e hoqa sot, këtë amanet. Pa qaf nuk e dorëzoj kurrë për jetë. Pushka e babës, a? Ah, rahmet i pastë shpirti. Po, ka thonë rahmetlia, ka thonë armët e plota ngreh nuk lehen. O, Ymer! Kush një jo? Na jem, zaptia na ka çu Çaushi, Ymerin po e kërkojmë. Ymeri s'o këtu? Po, Halimin e kem tënën edhe çka bëhet këne Halimin na kallëzë krejt. Po, aty i morëm informatat krejt që duhet. Edhe me punu për neve. Apo nga ti djali mirë, që po flasim. Sytë mi qele. Çaushi po thojnë shumë katil, mos po të zatetet me Çaushin kon, e nuk e dorëzon ai pushkën. Mos tani nëj nonë, sa ajo shtrim si baba i vet. E nuk po ka kush del, me ja kthy pushkën e me hjek qafe, atë milet flliqt. Që veç mos e pofsha, se pa e vra me dorë tem nuk e la. Jo bre ti njeri se pa u bo do burra kagja shumë katunit, nuk bën ti veç vet me vra.